me kërkisen që rregulloma telefonin se më është hy ekrani. I kum tregu që në rast të fryrjes ta ka dëmtuar edhe ekranin. Për momentin nuk kum pos se të kisha pos një 12 Pro Max, ja kisha jap krejt. Prania e policisë në lokal të jam, pak është për më çudit, ka qenë e pamundur. Edhe mund të thësh bateria s'po ma mon, ma vënë nëse temën ose një tjetër. Muna me t'i jap 50 euro, e obligun me thirë policinë me largu prej lokalit. Një qytetare ka publiku një video në TikTok ku ka pretendu se është mashtru nga një më bishop në Prishtinë në Lazën Ulpiana. Unë e kom kontaktu edhe qytetarin për me marë prononcimin e ti para kamerës, po e njëti nuk kom ka këthy përgjizje, kështu që kom shku tek më bishopin e fjalë për me pasë se qka ka ndodhe realisht. Prënari më bishopit Qera Gëllë me ka tregu para kamerës e lajminet se qka ka ndodhe rrjedhimisht edhe qka po pretendon qytetari. A im ka tregu se qysh krejt historia me qytetarin ka fillu prej një bateri së prishur që qytetarin e fjalë ka shku me regullu në më bishopin e ti edhe kanë përfundu me policinë në lokalin e ti. Se çka ka ndodhur në krejt nxarën, ta ndjekim rrëfimin e qendrim Ramës, pronarit të lokalit Qera Gëllë, i cili po pretendon se tash është duke u dëmtuar nga video që i ka shpërndarë qytetarin e fjalë, pasi që sipas tij i ka ofruar gjithçka duke përfshirë këtu edhe paratë si dëmshpërblim. Përshëndetje fillimisht, unë jam Qera Gëllë si biznes. Po prezantu na, ma se si biznes ka fillu kjo farqashtje. Rosti një klientit ka qenë, diçka një video, ku masanej tregaj paka shumë. E si fillim, ndeshta ma shumë me të falinderu për intervjisen mas pore që më ke pyt, se a bën me bo intervjisen, a vëdhen. Falinderu shumë që e ke respektu privatsin të ame, fillimisht, se shumë gazetor kanë postu shumë sane pa e respektu privatsin të ame, e kjo ma shumë bën muni siklet, a vëdhen, kur dikush ta respektuan privatsin të ane. E dyta është, ose rosti konkret që ka ndodhë të ënë, është puna një klienti, ku është servisu të ënë, ose më i me thonë, është mirë mbajt me telefonin e ti të ënë, të Mobile Shop Qera Gëllë, ku aty në thujza, më i me thonë, nuk është nda i knaqën aj me servisimin të në rast. Puna ka qenë se aj e ka pos një telefon 12 Pro Max, edhe me një dëmtim të telefonit tinaj bateria dhe një ekran, ku ekrani është orë si dëmtim i një bateris ti që ka qenë e dëmtune, me një përqindje prej 60%, besoj që kretë klientat e din iPhone kur e ka një përqindje prej 60%, që i bjen bateria, edhe ka nevoj për servisim. Ja kom nu një bateri 3, edhe e kom informu që ekranen për shkakt fryrës e baterisë, ato zakonisht kur bin fryën, i kom tregu që në rast të fryrjes, ta ka dëmtua dhe ekrani, bateria. Po, si do qoftë, mundëm me gjithë këtë problem, se zgjidhët me pak porë, apëdhe, nuk është diçka që mundët me botë modë, apëdhe, e vënohet një ekraneri, edhe është në regullë. Mirë po, klientin fjollë, që nuk po du me cikë me emër, për shkak të privatsis tinaj, edhe pse se ka respektu privatsin tem, po këm qëtë me respektu, apëdhe. Esenca është që ai nuk ka besu që bateria vetë e ka dëmtu ekranin e ti. Për shkak të fryrjes. Në rregull, ja kum jap një mundësi, se më ka thonë që si kom rënët, krejt kohën, bëna ma lirë me ato nëfkat e tina i brud, bëma ma lirë, bëma këto, kum thonë që nashta nuk i ka rënët, muna mja mundësu, mja bu një ekran, për gjysë me pagu, në rrasë është dëmtu, është okej, edhe si pas ke rënët, është në rregull, e kuptushme, ja kum bu për gjysë. E kum pagu, qmimi ka qenë fiks 35 euro, ku në kum pagu 17.5 edhe aj ka pagu 17.5. Kretë kjo nxore ka ndodhë para një muj edhe një javë, me ditë numrune, sakt. Do me thonë ka qenë para Ramazane. Dikon, nashta një muj edhe ditë munet me posë. Sinca është që tash aj, masi që është dalë për këtyt, me një bateri 3 telefonit ti, edhe një ekran 3. Telefoni ka qenë gati mu përdur, ka qenë okej, është dollë, një muj e një javë dhe ditë është sakt, është orë prapë. Dhe me thonë, dikën ka funi Ramazanet, nështë tamë ka qenë. Ku atë ditë, personi dhe me thonë, është orë në lokal, unë kanë qenë agjerushëm, edhe ajo është foqë mrena të hongër, të pi, e i kam dy karika të më falë, i kam dy karika këtë, nuk i zike ven i ven, herë olken këtë karikën këne, herë kënenaj,
Maleke Dirençil, Bertit Kemeni Jata Jasht, Kaburgjiste... Cfar kërkise erdhe? Me kërkisen që regulama telefonin se me është thy ekrani. Ty ka thy ekrani dhe ka orë tash me... Pa tjetër. Me atë tendencën e ti, me i me thonë tendencë, apo me atë kërkisen e ti, se ekranin që akum nuk ka qenë i dëpt, për atë arsye ekrani është thy lehtë. Zisoj të më kuptu. Dhe me thonë, pak është për më qudi, dhe me thonë, kjo ka qenë kërkisa ti. Kom provu si, më i me thonë si pranori këti lokalit për këtë klientat, ose më i me thonë si shëpturi këtë klientat, kom provu me qëtësu fillimisht, si gjdo person tjetër që më nduna, nëse kona i problem, jashta biznis të ose diqka, ku këto e kemë të mirë këtë njerës, ku më ndu me qëtësu njerës fillimisht, ma ndi me pyjt për problemin që ka ose hollen që ka, po ka qenë e pa mundër. Dhe më vequaj anë këtë njënaj, si kur me pos një diqka me shprej ose diqka që ka mundu, si kur nuk e ka pos problemin atu, se në rrasë se kish me qenje problem që mundet mu regullu me por ose me diqka, besoj që s'kish me egzistu naj ego ka që kiqe me dollë kjo tim ka që kiqe. Edhe në atë rrasë po dalë direkt në tim, më falë për zgjotja, po du me qenë sa ma modest edhe ma e kjort për krejt klientat e mi, se në fund ditës këto përbëj veç për klientat e mi. Për atë arsye nuk po du me përmene emrin e ti, përbëj veç për klientat e mi, se jëmë një keq për ta. E në rrasë se është e pa mundur mjë prezentu krejtve, ose mjë afsharu krejtve këtë farpune, ma e hjesh me e posh një intervjist, mjë përgjith krejt klientave të mi, edhe rrejtët që amë njojnë. Dhe me thonë ka orë, në rrasë me telefon, me ma servisu, tash me ma vnu një ekran tjetër, për arsye se kjo thy, se ka qenë shumë i datë. Për atë arsye thy. Edhe mund të sësh, bateria s'po ma mon, ma vënonë se temen, ose një tjetër. A më s'po ma mon kur qysh kjo. Ka qenë, dhe më thonë, tema mas një muj e një odhës edhe ditë. Për baterin e rejë që jatë nëzit, mësim përse në mbushën, dhe më thonë, nuk kam probleme, kështu, a ki problemet njëta? Nuk kam probleme, asë njëherë, është 100% kapaciteti baterisë. iPhone e ko si pajisje, ku bateria kur bjen, hargjuhet, mnuhet e reja. Po, e për pjesën e gjamit, që të theke, dhe më thonë, a vendoset e mja ndru, apo qyshu pajdu? A tjetër, në pjesën e dytë. Po, në pjesën dhe më thonë, kur ka thonë që gjami më ka thuj se ka si një dëpt. Po, në atë pjesë nuk muna për këtë klientat, veç dikosh nëse heq, ose si lët shumë mirë dhe si kore anët, muna mja vnu një ekran për të mirë. Që muna mi shërbi një klienti që e kam të mëqëm, ose kam shumë respekt për atë person, ose bëm pjesë në familje, ose në rrëth, muna mi shërbi. Për ndryshe, klientit nuk muna anë në rrëth se e thënë ekranën, mja vendus tjetërën, nëse s'pagun, se në funditës kjo është biznes, po të reguna modest, kjo është biznes për me mbojt familje, qufte jamja, qufte familje me e gjonë, në fjollë, dhe me thonë nuk muna mi bu, po në rrasë se e posh e gërsin e tinaj, edhe e posh gjenë se qyshaj si nëzike ven i ven, si kur me që dikosh me mbunaj problem, i thash që në regull është, për me mbyllë këtë tem, se qka ki të dyshem, është në regull, edhe pse orë mas një muj e një ove, është në regull, muna me t'i jep 50 euro, edhe pse 35 ka kushtu ekroni, është në regull, ke bo rukësi, ke po sanët, muna me t'pagu. I ki 50 euro, shko servisa o dikun tjetër, i dakar me mu, ka lë bukur. Kjo ka qenë. Vizdeshe me undo prej... Pa tjetër. Edhe që ka ndodhër, dhe më thona erë dherit e pjesa... Pa tjetër, aj nuk ka pranu, dhe mon e ka lyb veç ato të pamundrën që une nuk una mi afru, mi a gjitë baterine vetë mi avnu. Vjetërën, që e ka posë para një muje. Pa tjetër, ose mi avnu një ekran original, ku ka thona i falc, ka desh një ekran original, so që na una, për momenti nuk unë posë, se të kësha posë një 12 Pro Max, ja kësha jep krej. Apo kuptan, si dhurot, që aj me kon i knasht edhe me dollë prej Mobile Shop, qira gold i knasht. Ekroni original, sa kushton kështëtë? Ekroni original është, ose na, ose qysh me thonë, ma mire qujmë, ekroni original është prej në telefoni zhvenduse, prej në telefoni tjitër, cilin fabrika ka prodhu një telefon komplet, një 12 Pro Max, edhe na i kemi për pjesë, për shëngëll. Po. Nuk është gati për mushit, është për pjesë. Po. Atë ekran duhet me morë, me vendus në ekran. Ajë që vëtë originalin, direkt prej i për. Sa kushton ajë?
ai nuk o qmem tash për qatë produkt, se janë qmime të vendusuna për satelin model. Ok, e kë ka qenë ndjenë në mëhonë që 35 euro vete ka zhjith? Do me thonë kë vete ka zhjith edhe i ka dojnë shumë alirë, edhe ju 35, për tashëm këm pagu për të se mu ka imponu prej po. Personet fjollë. 17 e gjysë. Po, me pagu për të. Dëmonë, ati i karo një ekran 17 e gjysë. Fjesat të cilën aj është e gërsu në atë njërë, edhe ka orë diri të prania policisë në lokal të amë, ka qenë kur aj nuk është dojnë në veti. Më i me thonë me këtë fjollë, nuk është orë në veti. Edhe së cilën erë ka vazhdu me ato kritikat e veta dhe me ato fyrjet, se ju kret mobilshupat, se ju kret, se jenit paftyr, se e bani këto, se e bani këto. Me të thonë drejten e kam edhe ingjizimin, e kam dy ingjizime, e kam edhe prej ashtë edhe mrena, ku a i vazhdo në kret me kritika dhe me shorje e fyrje. Dhe me thonë, une nuk kom vazhdu mu mirë me atë fjollë se na shumire kem një shpreje kur thujnë mos hen thes medika, e për atë arsye si mbo me menti, në rast të pamundësis mu mirë me të, se po besoj që shumë isha mirë me të, me dola i knasht. Po në rast të pamundësis, edhe të kuë, so aj ka bo këtu të në kuën me fyrje, jëm i obligun shumë, jëm kam qenë falë, i obligun me thirë policinë, me largu prej lokalit. Në rast se aj si ka pranu as servisimin tem, tre, me thonë thojza, e as porën që ja kom ofru me aj mu servisu dikun tjetër me dola i knoqën, në me thonë, unë jëm një obligun me thirë policinë me maliru lokalit. Për arsye se kom pos klient tjerë. Kur erë policia? U desh me morën falë, me pol tjerë. Kur ka orë policia, e ka po ngjorjen, e për policë, në rast se kanë, në rast ju, kisha me thonë ma mirë, është rosti që ka drejt, mi të regu gjithë sen, e ja kom të regu edhe vedjen, se ato ko siguri, për atë arsye, ja kom të regu vedjen, edhe me zo, edhe me pomje, se qka ka thonë ai për këtë shorel, për këtë fyrjet, kur ka orë policia, ka po që nuk është ashtu qysh ai ka thonë. Edhe, dhe me thonë, kur e ka po personin fjallë klienti, kur e ka po që policin nuk i kanë kra, se policia janë veç për ato që i kanë drejt. E kur ti nuk i drejt, normal që nuk mundet me të mbrojt kërkush ose me dolë kra. Për këtë arsye, ai është dëmtu për problemet veta psiqike, kur ai s'ka mujtë me zilë problemet e veta. Policia ka në rast, nuk kanë mujtë me mbështit, se e kanë po që rosti ka qenë i zbordhën nga onë, mu isha me thonë, kështë, edhe policia e kanë largu personën, se nuk kalon me full, e ka largu, e ka qitë jashtë. Është më erë me mu, i kom të regu rostin, e ka po që unë e kam drejt, unë ka thonë 2-3 erë qera mund është mindihmu, i kom thonë po, a bëdën si biznes, unë ka thonë a mund është mindihmu, mja boni qore, thash para se me orë të, unë jë mundu me ndihmu. Nuk kështë e mundur. Po në rrasë se jetë të, muna prap minimu, prap ja dho porët e kthej fjallën ta, po prap se prap a i s'ka pranu. E ka lypa ato të pa mundurën, policia s'kanë qenë krame ta, qysh thash edhe njëherë, as me mu, po kanë qenë me drejtësi, qysh është doshtë me rrjedhë puna, e kanë largu personin jashtë, sa që personin është detyru, prej anash, shihet edhe në vedja po e ka bo, prej anash është detyru me bo një vedja ka qyushe, se... Ku t'ka akuzu... Pun ka akuzu për nështa, me thonë. Gjatë qasaj kohët që ka qena i duke i ngjizu, policia ka qenë... Policia kanë qenë mrena. Për atë arsye edhe në vedja shihet, policia qenë mrena, e prej një qyushe të atje, që policia kanë qenë mrena, a i ka vazhdu. Se dhe me thonë, o kone pa mundër edhe me të më mirë policia. Bringa jam ma më odhe është për gjithë qytetar, se unë jam qytetar si krejt. Edhe pse kam një biznes, funditës jemi qytetar krejt barabar. E bringa jam si qytetar është pse një person i cili ka fëtyr publike është, me thonë, ose ka një emër, ose është pak ma i popularizu, me thonë, në rjetët e tina i sociale, se në funditës kështu jemi krejt njëj, po në rjetët e tina i sociale, pse ai person e ka atë furcën ku mundet me dëmtu dikën që s'është fytyrë publike edhe nuk ka emër. A ke pasur raste të tilla ndonjëherë do të thonë me ai klient deri sot? Okej, në rregull, asnjëherë nuk kam pasur asnjë rast. 8 vite punë, nuk kam pasur një rast të tillë. Mirë po,
mesazhi jam për fund është për krejt ata klientat të cilët janë shërbytë anë, ose janë kanë servisu të anë, i kisha thonë shumë falënderit për këto 8 vite që më kanë marrë nalt, e së më kanë lanë me rrokë pusht, si profesionist i servisit, ose si biznes, për ata i kisha thonë shumë falënderit, edhe të cilët më kanë kontaktu krejt, e në pamundësi mja u këthuje SMS-at, nuk këmujt bile kështë të thashtë të bajnë e intervjisë të manë,